Vjedhja e zgjedhjeve të 25 prillit do të përkeqësojë akoma dhe më shumë gjendjen e demokracisë dhe të drejtave qytetarëve në vend. Për fat të keq, Edi Rama po jep çdo ditë provat e një kryeministri autokrat, i cili shkel çdo ligj në funksion të pushtetit personal të tij dhe kundër opozitës. Ka hapur luftë shoqatës së bashkive të Shqipërisë, e drejtuar nga kryebashkiakja Voltana Ademi, e vetmja kryebashkiake legjitime në vend. Kjo shoqatë ka dërguar në Gjykatën Kushtetuese çështjen e votimeve të paligjshme të dy viteve më parë, duke vënë në rrezik një tjetër pushtet të vjedhur të Edi Ramës. Vendimi i mercenarëve të Ramës për të ashtuquajturin shkarkim të Voltana Ademit si drejtuese e shoqatës së bashkive nuk ka asnjë bazë ligjore. Është një vendim partiak, por pa pasoja ligjore. Personat që kanë marrë këtë vendim nuk janë antarë të shoqatës së bashkive Shqipërisë dhe nuk kanë asnjë të drejtë vendimmarrje në të. Janë deklaruar si antarë në shoqatën e krijuar nga Edi Rama në vitin 2009 dhe që sot drejtohet nga Erjon Veliaj. Rrjedhimisht, ata mund të mblidhen të shkakojnë nga kryetar të shoqatës së tyre vetëm Erjon Veliajn.